Hende herët për të folur për identifikimin e personave që kanë marrë pjesë në këtë ngjarje, pavarësisht se kemi një qartësim të numrit që kanë marrë pjesë në këtë atentat mafios, bëhet fjalë për një skuadër për 5 persona që kanë marrë pjesë, 3 kanë qenë kryesisht ata që janë pozicionuar në zonën e krasës dhe pa. Ku njëri ka qëlluar, njëri ka qenë si shoferi automitit të Volkswagen e Shtaron, por edhe një person tjetër që me sa duke do këtë ndihmuar, apo ka qenë për të garantuar sigurin e snajperit, por edhe të shoferit, ndërsa dy personat të tjerë janë identifikuar në përmjet kamerave duke që ndruar në pozicion pritje të ardhjes automitit Sharon, cilin e kanë ndjekur më pas, dhe sërish me një automjet tjetër Volkswagen Sharon, ata sërish janë larguar nga zona e fushë mbretit dhe në drejtim ende të paqartë nga... Kjo është, këto janë banesa, këto janë, le themi, kompleksi, po? Kjo është pozicioni që mendohet që nga policia, po qoftë edhe nga prokuroria Elbasanit që besohet se snajperi është pozicionuar dhe më pas ka qëlluar në drejtim të Ardian Çapjes, apo ai ka dalë rrethorës 9:30 të ditës së djeshme. Por, dua të them që gjithçka ka qenë me mirë menduar, nuk është një atentat që është kryer tani për tani, apo një planifikim i çastit, por gjithçka është studiuar me detaj dhe pozicioni madje se nga duhet të qëllohet me idenë që të jo vetëm që të arrijet objektivi, por edhe të mos lihet shumë prova, por nga ana tjetër edhe të mos bie në sy pasi zona ku është pozicionuar snajper, por edhe territori ku ka ndodhur e gjithë ngjarja është një zonë ku influenca, por edhe siguria e familjes Çapja, por edhe të antarëve të tjerë është mjaft e madhe në të zonë, pasi çdo person apo makinë e dyshimt verifikohet nga vetë antarët e kësaj familje, duke marrë masat për të mos u qulluar, pasi ka pas precedent që të më pashëm që kjo familje, por edhe antarë të fisit Çapja, të tjerë në kohët në vazhdimë, e më pashme janë qëlluar me të njëjtën thuajse me të njëjtën metodik dhe dinamik krimi. Elton, para se të kalojmë tek ngjarja djeshme sot, se do të jap fjalën dhe zotit Dogjani për të bërë një koment asaj çfarë ka ndodhur në Elbasan. Si është gjendja e Ardian Çapi sot në spital? Kemi informacione dhe a ka arritur ai të flasë për policinë apo prokurorinë? Për policinë faktikisht sot është ka shkuar dy oficerë që e kanë marrë në pyetje, nuk ka treguar vullnet për të bashkëpunuar, jo vetëm për faktin se realisht nuk di se kush është autori që mund të ketë qëlluar, por nuk ka treguar as se ku e ha me raku vetë Ardian Çapjan, se cilët mund të... Ku mund të dyshoj aji? Po, ku mund të dyshoj aji se cilët mund të kenë organizuar... Pra ka shkuar, faktin që ka shkuar policia për ta pyetur, tregon që gjendja e tij shëndetësore është e mirë, apo? Sigurisht që është e mirë. E ka kaluar rrezikun? E ka kaluar rrezikun, pavarësisht se plumbi është teshkues në trupin e tij, por që fatmirësisht... Është jashtë rrezikut për jetën, kjo është jashtë rrezikut për jetën, megjithse të paktën në komunikime që kam pasur me mjekët, por edhe me disa nga efektive që janë marrë me këtë ngjarje, më kam konfirmuar që Ardian Çapja në këtë atentat ka shtuar në fije të perit, pasi plumbi që është qëlluar nga snajperi, ka jo vetëm ka qenë të shkues, por ka qenë shumë pranë zemrës të ti, dhe nëse do të kishte një me milimetra, nëse do të kishte një ullje të armës apo plumbit të ishte pak më poshtë, sigurisht edhe të kishte prekur zemrën dhe pasatë të ishin parikuperueshme. Por që nga ana teknike si jetim është shumë i vështirë, pasi jo vetëm që kemi të bëjmë me një ekzekutim jo krejt normal, por është një ekzekutim shumë i mirë menduar dhe një ekzekutim që janë të rallët, qoftë vrasit, po qoftë edhe njerëzit normal, apo qoftë edhe njerëzit që mund të kenë zemër, por që janë të rallë njerëzit që të kenë një uri të tilla për të përdoru snajper në të tilla distanca dhe për të lokalizuar objektivin. Me sa duket, e kam pasur një, si thush, një preventiv të plotë se si duhet të realizoshe kjo vrasje, duke filluar nga analizimi kur do të dalë objektivi, Ardian Çapja nga banesa, pse pikërisht në mëngjes, pasi në mëngjes kushdo njëri ngrihet nga gjumi dhe
pasi ka konsumu ushqimin, sigurisht që do dalë nga shtëpia, qoftë edhe për një kafe, po qoftë edhe për parë një herë ditën si është dita sot me re apo me shi apo me diell. Dhe pa dyshim që kontakti i parë që Ardian Çapja ka dalë nga banesa dhe më pas ka filluar të lëviz në oborin e tij, pikërisht ky moment ka qenë kur ai është qelluar. Faktikisht ka një ironi në këtë ngjarje pasi vetë drejtuesit e policisë së Elbasanit, qoftë shefat e komisariatit, por edhe inspektorët e krimeve kanë qenë në një mbledhje në këtë moment kur ka ndodhur ngjarja, ka qenë një mbledhje kundër masave anti-kanabis në drejtorinë e policisë, kur ata janë njoftuar nga spitali i Elbasanit për këtë ngjarje. Se faktikisht policia nuk ka pas asnjë informacion lidhur me ngjarjen, sepse edhe vetë familja Çapja nuk ka raportuar në polici, pasi direkt kontaktin e parë ata e kanë pas me mjekët dhe më pas mjekët kanë njoftuar policinë.